gjallë. Që unë Pastaj- unë me atë kam nejt, po turp i gjallë, me atë që ka bërë me ato dy goca. Ja thash, Manipulues i keq, jo, bo, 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 i bo. thash, e ke përdor Inën. Jo, tha në asnjë moment, unë kam fytyrë, si do dal unë nesër. Pa fytyrë do dalësh. Pa fytyrë po del, pa fytyrë do dalësh. E çin ke pas qef si karakter? Si karakter, si... Si lojtar, se... Po, si lojtar, si karakter. Um, më ka pëlqy Kristi. Nuk, unë e di do thush jo intriga, jo kështu, jo ashtu. Jo, mos po them asgjë unë. Po, loja aty ka qenë e mirë. Edhe pastaj, pastaj, ti më ke dalë jashtë parashikimeve, ke dalë shumë pozitiv, shumë vetja. Me ça përshtypje pas ke pas për mua? Për zotin. Kam... Nuk është se kisha përshtypje të keqe, po... Ke dalë... Uh, ngacmues pozitiv. Jo me intriga, ku di unë. Këto bëjnë këto për këto flasim mbrapa krahëve. Hajde vëlla ma thuj sy çka ke. Hajde ma thuj sy. Jipet klipi im aty, miri kër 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 tu komentu duke bë duke fal. Po hajde ma thuj. Pse s'ma thu? A je Big Brother? A do japësh mendimin tat? A do të vesh mu para përgjegjësisë? Po hajde pra ma thuj. E ikët shifet ke krevati. Ja thot gjithëve, mu s'ma thot. Çfarë mendon për Rogertin, meqenëse është hyrje e re? Edhe se ke pas. Rogerti ka fituar atë që donte. Të hynte në lojë. Me të mira, me të keq, hyni. Po çështja është që ka marrë shumë minuse. Domethënë, ai, atij i është dashtë të hajë turpin me bukë, dali hipokrit në kohë rekord për të hyrë në lojë. Ama turpi më i madh është për Mirin edhe për Selinin. Që ai ka ardhur i ka vënë me shpatlla mas murit. Ça s'i ka thënë? Selinit i tha, ti isha vëllai aty s'fusja në shtëpi, turp faqezezë, domethënë llaf që s'thuhet, që unë i thash direkt, që mu më erdhi duke më bë lajka. Dhe unë i thash, shoku, ke gabim, jo, po ti ç'punë ke, thash, po çka ke Big Brother ti thash, me ofendu rob thash. Ti e ke pa na jashtë, po s'e di që këtu janë ca korniza që nuk kalohen. Çështja e familjes thash nuk preket kurrë këtu thash. Se ti do hash do pish me këto rob thash je duke fol sot thash. Po. Turp për Selinin që jep dorën. Kërkoj falje. Ç'më fal? Të çka ka marrë tuna? Të më shash ti të thush më fal ditën tjetër? Më shash prap? Larg e qëro. Mu këtu më erdhi ajo ë parashuta. Mm. Shpar. Po se isha aty. Vjen Ogerti, ë ja shiringa, shiringa duke bë kështu e bën. Erdhi pastaj me për përqafu, hajde thash, shtyu, ik thash. Ku je këtu ti me çine sot? Mirë dukem ty unë? Ec shok hap krahun. Thash unë klysh lepri. Maj me tha atë që më ke thanë. Hajde re thash, jepi drejtim, ke për të kërku falje. Kur thash? Them ty fal ose thash klysh lepri. Ec re viktim, po na bën viktimën si puna mirit. Ti ça s'i ke thanë njerëzve këtu, ofendove ti se thash unë klysh lepri, turp faqezez, burri 40 vjeç. Lepurush. Me lepëra, të ikën me vrap. Mirë që mësoi gjë bodyguardi. Po ja bodyguard.